Përmes një mesazhi në rrjetet sociale, Presidenti I Republikës Bajram Begaj ka uruar Kosovën për hyrje në fuqi të liberalizimit të vizave me Bashkimin Evropian. Begaj shprehet se kjo arritje është e merituar por e vonuar dhe se shpreson se ky hap do të përshpejtojë procesin e antarësimit të Kosovës në BE dhe organizatat e tjera ndërkombëtare. Urime qytetarëve të Kosovës, të cilët nga sot udhëtojnë pa viza në Evropë. Kjo është një arritje e merituar, por e vonuar. Shpresoj që ky hap të përshpejtojë të gjithë procesin e antarësimit të Kosovës në BE dhe organizatat e tjera ndërkombëtare. Edhe kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale ka uruar shqiptarët e Kosovës për vitin e ri 2024 dhe për liberalizimin e vizave. Rama deklaron se viti 2024 nisi mbarë për Kosovën me lirinë e shumëpritur të lëvizjes në BE. Ky vit nisi mbarë për Kosovën me lirinë e shumëpritur të lëvizjes në Bashkimin Evropian. Gëzuar Kosovë, gëzuar, shëndet e gjithçka ju do zemra shqiptarëve e shqiptarëve të Kosovës.